Mendoj gjithë jetën se ishte i martuar me një inxhinier, gruaja shokohet kur mëson profesionin e vërtet të bashkëshortit. Në zyrën e tij gjeti sekretin që e tronditi. U deshën 70 vite për të njohur plotësisht burin e saj. Në një martesë, çifti ndan të gjitha me njëri tjetrin, por kjo jo me sa duket. Dhe nuk ka ndodhur kështu. Çifti Phyllis ishin të martuar që prej vitit 1924 dhe buri Glidor Phillips punonte si agent sekret gjatë gjithë jetës së tij. Por gruaja e tij nuk e dinte. Buri humbi jetën në moshën 85 vjeç dhe kur gruaja e tij pastroi zyrën e tij zbuloi të dhëna sekrete. Deri në atë moment ajo besonte se ishte e martuar me një inxhinier, por ajo ka zbuluar rastësisht se buri i saj punonte si agent në Moj 5 në Britani dhe kishte hyrë deri në kampin e nazistëve në vitin 1950. Duket se dikush mund të mbajë sekrete edhe për gjithë jetën ndoshta.